Takzosh. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj siguroi banorët që preken nga procesi i rindërtimit të lagjeve të reja në zonën e 5 Majit në Tiranë, se do të kompensohen sipas ligjit dhe do të fitojnë dhe ata në proces legalizimi. Kush është pronar me letra do trajtohet me formulën e pronarit, pra do marrë shumë më shumë se ç'kishte. Do marrë sikur të jetë përqindje pronari, siç merr dikush në privat. Ndërkohë që kush është vetëm në proces legalizimi, pra e ka zaptuar, ka marrë tokë, që ka qenë fakt tokë shtet, gjithë bregu lumit ka qenë tokë e bashkisë, ka qenë ndërmarrje e bashkisë. Do t'i marrë metrat katror siç ka pas, siç ka pas. Kështu që prononcimi im për bregun e lumit edhe për situatën e Besmajit është ky. Kush është pronar, do trajtohet si pronar dhe do marrë shumë më shumë se ç'kishte sipas kontratës që i ka propozuar bashkia dhe që duhet të firmosi në njësinë administrative siç kanë filluar të firmosin. Kush është i palegalizuar, por është në proces legalizimi, pra e dëshmon që ka qenë aty. Nuk po i hy si e ka zaptuar, si e ka marrë tokën e bashkisë në vitet 90, por e provon që ka qenë aty me letrat e legalizimit, kontrata thot sa metra ke, ke 200 metra, merr 200 metra banesë. Teksa dorëzoi shtëpinë e re një qytetari në zonën e Krabës, kryebashkiaku theksoi se persona që nuk janë pronar të banesave, por thjesht qiragjin nuk do të përfitojnë. Kush është spekulant, do trajtohet si spekulant dhe do nxirret publikisht si mashtrues, që shkon dhe përfiton në një vend që nuk ishte vendi vet, në një vend që ishte i dikujt tjetër. Një mesazh dha edhe për deputetët e opozitës që synojnë të bëjnë karrierë me këto protesta, por edhe për disa media që duan të përfitojnë. Shanset që t'i vënë gjop kryetarit bashkisë apo bashkisë Tiranës janë zero, presi hiç. Kështu që do lënë dhe ato reputacionin aty, siç e kanë lënë ndër vite me betejat me bashkinë e Tiranës, po institucioni i gjobës nuk do triumfojë mbi institucionin e të drejtës dhe të solidaritetit që ne kemi me projekte të tilla. Kush e ka të drejtë dhe i takon do ta marrë. Kush është spekulant, do humbasi karrierën politike dhe sigurisht do dam koset si televizion apo portal që vë gjoba dhe kërkon apartamente në shkëmbim të sjelljes mirë. Prej disa ditësh banorët e lagjes 5 Maj në Tiranë protestuan kundër shembjes së shtëpive duke thënë se nuk kanë asnjë sqarim dhe nuk dinë se sa do të dëmshpërblehen nga bashkia.